Detajet të reja nga aksidenti tragjik ku humbën jetën 4 gra, shoferit i vjen prangat në spital. Një aksident me 4 viktime është regjistruar në aksi rrugor Peqin Elbasan. Shoferi mjetit me të cilën udhtonin 4 gratë që humbën jetën është arrestuar nga policia, e cila thotë se 36 vjeçari akuzohet për veprën penale shkelje rregullave të qarkullimit rrugor. Drejtuesi i makinës së atë ka marrë gjithashtu plagë të rënda dhe ndodhet në spitalin e traumës në Tiranë për ndihmë të specializuar mjekësore. Babai i një djali të mitur, sipas policisë rrugore, është shpëtuar nga ripi i sigurimit që mbante në momentin e përplasjes së fortë, që rezultoi fatale për 4 pasagjerët në makinën e drejtuar prej tij. Njoftimi policisë sot. Në vijim të informacionit të dhënë ditën e djeshme se në aksin rrugor Elbasan-Peqin në fshatin Papër, shtetasi GK, 36 vjeç, duke drejtuar mjetin tip Saab, si rezultati lagështirës në rrugë ka humbur kontrollin mbi mjetin dhe përpasoi. Ka dalë në kursin tjetër televizies ku është goditur nga mjeti tip Skoda me drejtues shtetasin OSH, 39 vjeç, banues në Tiranë. Dhe më pas ky mjet është goditur nga mjeti tip Ford me drejtues shtetasin R, 32 vjeç, banues në Fier, dhe përpasoi kanë humbur jetën pasagjerët që ndodheshin në mjetin tip Saab, shtetaset FA, 64 vjeç, banuese në Gramsh, JK, 30 vjeç, banuese në Tiranë, FH, 69 vjeç, banuese në Cërik, LH, 57 vjeç, banuese në Cërik, si dhe mbetën të plagosur dy drejtuesit e mjeteve, shtetasit KG dhe OSH, të cilët janë jashtë rrezikut për jetën.